të Vlorës dhe të Shqipërisë, jemi këtu përpara Tigrit 1 dhe Tigrit 3. Janë këto tigrat që tashmë janë në Vlorë, po flejnë gjumë, po duke fjetur marrin shumë para. Kanë marrë shumë para deri tani, mbi 70 milion euro. Ato 70 milion euro po t'i shpërndaheshin këtyre policëve, do të kishin gjithë një uniformë shumë më të mirë, edhe verore tani ndoshta, dhe shumë gjëra tjera mund të ndihmoshin pensionistët, spitalet, po këto janë vjedhje e pastër. Kanë ardhur nga Bangladeshi, kanë punuar 20 vjet në Bangladesh, kanë ndejt 4 vjet pa punë atje, kanë ndejt 2 vjet pa punë këtu, më në fund arritën që të ndezin ca nga këto motorat e këtij tecit, sa për të marrë ato 70 milionët dhe kaq. Tani, për këtë ka përgjegjës edhe natyrisht përgjegjësit do dalin, përgjegjës kryesor për këtë janë Belinda Balluku dhe Ergys Verdho, që ka qenë drejtori i KESH-it, që ka marrë në dorëzim edhe ka firmosur kontratën për këto, është Erald Elezi, drejtori tjetër i KESH-it, i cili i mori në dorëzim këto edhe kur s'punonin, edhe kur punonin me karburant falso, i ka marrë në dorëzim edhe janë përgjegjësa për këtë gjë, edhe SPAK-u po heton për këtë gjë. Tani, të nderuar publik, ne jemi pak veta këtu, ne vëm, vuam, vendosëm një poster, vendosëm një poster kur thamë që dorëzojmë gardhin e tecit lundrues. E kemi thënë këtë gjë, por ne nuk kemi ardhur këtu për ta rrëzuar fizikisht. Gardhin do ta rrëzojë vetë ata që e kanë vendosur. KESH-i, qeveria, kompanitë ndërkombëtare, grabitqare, offshore, ata që e kanë vendosur gardhin, ata duhet vijnë ta heqin sa më shpejt. Nëse nuk do ta heqin, atëherë këta ky rrip policësh kaq të madh, të vendosur që në Pyllin e Sodës deri këtu, nuk do ta përballojnë dot popullin e Vlorës që do vijë vërtet për t'i rrëzuar këto gardhe në momentin e duhur mbasi të jemi të sigurt që qeveria nuk ka reaguar, nuk i ka hequr gardhet dhe atëherë populli do vërshojë dhe nuk ka policë që t'i ndalojë. Mendoj që sot ne i kërkojmë policisë që të na krijojë mundësinë që të hyjmë brenda këtij gardhi dhe njerëzit që ka disa njerëz që s'i kanë parë këto tigrat, që janë tigrat më grabitqarë që kemi parë në Shqipëri, vijnë t'i shofin aty, t'i bëjnë një fotografi dhe i bëjmë thirrje policisë na hapi këtë gardh dhe të kalojmë lirshëm për arsye se gardhi i sigurisë nuk është këtu, është më tutje. Këtu është thjesht, shikoni tabelën, porti i peshkimit Vlorë. Pse ne si vlonjatë mos të hyjmë dhe të shofim pikërisht këtë port të peshkatarëve ku është dhe një market këtu për shitblerje peshku dhe produkte të detit dhe ne jemi këtu dhe jemi këtu për të kërkuar pikërisht të drejtë të akses që të kemi pikërisht në këtë territor të mrekullueshëm të Vlorës, i cili nëse i hiqen këto tigrat këtu, mund të ishte një vend fantastik për biznes turistik, për vlonjatët, për shqiptarët dhe kjo do të ishte ajo që duhet ndodhte dhe nuk ka ndodhur. Por akoma ka mundësi për pak ditë që mbaron kontrata e marrjes me qira të këtyre tecave për pak ditë dhe nëse nuk hiqet gardhi brenda këtyre ditëve që mbaron kontrata e qirasë, atëherë do të përballeni vërtet me furinë e popullit për të liruar hapësirën pushtimin që është bërë një pjese vitale të territorit të Vlorës.